Shikues të kanal 7 ju përshëndes dhe ju të ndjeshni edicionin informativ për ditën e sotme. Është vetëm ja urë që shërben për lidhje në qytetit të Përmetit me pjesën tjetër të jugut të Shqipërisë, por që duhet të mirëmbahet e të ketë një vëmendje të veçantë. Bëhet fjalë për urën e Dragotit, e cila është ndërtuar në vitet 1934-1935 dhe është pjesë e listës së monumenteve të kulturës. Është e vetmja urë e cila shërben për lidhjen e qytetit të Përmetit me pjesën tjetër të jugut të Shqipërisë, por që duhet të mirëmbajtet të ketë një vëmendje të veçantë. Bëhet fjalë për urën e Dragotit, e cila është ndërtuar në vitet 1934-1935 nga një shoqëri nga Gjenova, Italisë, dhe konsiderohet si ura me hapësirë drite më të madhe në Shqipëri. Ura është ndërtuar me konstrukt hekuri pa këmbë dhe mbështetet të harkun e sipërm, ndërtuar me pjesë të vogla metalike, me një gjatësi 108 metra, 27 metra lartësi nga niveli lumit dhe gjerësi 7.5 metra me gjithë trotuaret, ndërsa pesha totale shkon në 500 tonë. E konsideruar një urë tepër e rëndësishme për funksionin që ka edhe sot pas gati një shekull, specialistët disa herë kanë kryer ndërhyrje për mirëmbajtjen e saj, por faktori kohë duket se po rrezikon këtë vepër, e cila është përfshirë në listën e monumenteve të kulturës. Lidhur mbi gjendjen e kësaj ure, por njëkohësisht edhe urës së Leklit, inxhinieri Aristotel Noni është shprehur: "Kto ura kanë një jetëgjatësi afërsisht 90 vjeçare. Janë ndërtuar rreth viteve 30-35 të shekullit të kaluar. Ndërkohë, tani me kalimin e viteve, kuptohet mbi strukturat metalike janë amortizuar nga gjendet atmosferik, nga kalimi nga rkesave. Tani theksojmë se mbas viteve 90 kalojnë nga rkesat të mëdha në këto ura, jo si në vitet para 90. Kalojnë nga rkesha shumë tonëshe, që relativisht kanë ndikuar në amortizimin e tyre. Nga ana të urtej dërgoj shqiptarë, her pasere, në mënyrë sistematike, janë realizuar disa objekte që kanë përfshirë mirëmbajtjen e këtyre urave. Kryesisht, këto objekte mirëmbajtje kanë konsistuar në e para në konstruksion metalik, mirëmbajtjen e konstruksion metalik në përmjet punimeve të ndryshme, zvëndësimeve të elementve metalik, të lyerjes me bojra antikorozive, edhe së dyti është ndërhyrë dhe në mbështetje dhe në themelet e këtyre urave me përforcime të mbështetjeve dhe të themeleve. Tani zgjidhja e përhershme e këtyre urave është ndërtimi urave të reja, kuptohet. Megjithatë, me këto ndërhyrje që janë bërë, këto ndërhyrje ndikojnë për rritjen e jetëgjatësisë së urës. Por që me kalimin e kohës kërkohen ura të reja bashkohore. Ura e Dragotit ka një teknologji të rrallë inxhinierike, e cila ka rezistuar për mbi 80 vite, por sigurisht që edhe problemet nuk kanë munguar. Së pari, deri në vitin 1990, ajo ka qenë e shtruar me dysheme prej drasit të trashë të stazhionuar për të mos patur nga rkesë, ndërsa pas viteve 90, ajo është shtruar me asfalt. Kjo urë, pa diskutim, betet një rezik tepër i madh edhe për jetën e njerëzve të cilët qarkullojnë në përmjet saj. Pasi, lëvizja e makinave të rënda te i kalojnë kapacitetin e peshës së lejuar që formalisht duhet të jetë deri në 24 tonë. Në janar të vitit të ardhshëm, qeveria pritet të miratoj vendimin për rritjen e pagave të efektivëve të reparteve zjarfikës. Kjo është bërë me dije nga drejtori i përgjithshëm i këtij shërbimi në Shqipëri, Alfred Kristulli. Në janar të vitit të ardhshëm, qeveria pritet të miratoj vendimin për rritjen e pagave të efektivëve të reparteve zjarfikës. Kjo është bërë me dije nga drejtori i përgjithshëm i këtij shërbimi në Shqipëri, Alfred Kristulli, i cili ishte e pranishëm në Gjirokastër gjatë dorëzimit të një paketë të re pajisjes teknike, që u mundësua nga shoqata shqiptare për mbrojtjen nga zjarri dhe shpëtimi. Shërbimi i zjarfikës ose zjarfiksi duhet të jetë prezent për në komunitet për çdo lloj ngjarje, duhet të jetë aktori i parë, gjë që ju e keni bërë dhe do ta bëni më mirë.
Megjithatë, un do kisha kënaqësinë të ndaj edhe një lajm të mirë për ju, pavarësisht se po e them çik shpejt, por besoj që në janar 2022-shit do kemi përpara një vendim qeverie për rritjen e rrogave të zjarfikseve, që është rritje goxha e konsiderueshme dhe kam përshtypjen që do jeni të kënaqur të gjithë me atë rritje rroge, por në të njëjtën kohë do e shpërbleni me punë atë rritje rroge që Këshilli i Ministrave, qeveria ka marrë përsipër për ta realizuar. I shërbimi jon nuk është vetëm shërbim operacional, po duhet të jetë qendër komunitare për komunitetin. Jo vetëm këtu, po në gjithë qytetet e Shqipërisë. Ne duhet t'japim sa më shumë informacion, qytetarët duhet të dinë si të reagojnë, nga ana tjetër edhe ne duhet jemi të përgatitur për çdo situatë. Trajnimi dhe stërvitjen ne gjithmonë duhet ta bëjmë në kushte të ngjarjeve reale, jo vetëm në stacione, por edhe jashtë stacioneve. Pra në qoftë se ne jemi të përgatitur, në qoftë se ne koordinojmë, jemi në gjendje që të përballojmë gjitha situatat e ngjarjeve që ndodhin në territorin e bashkisë dhe më gjerë, sepse e pat vetë edhe vitin e fundit shumë forca të shërbimit zjarfikës kaluan nga një bashki në bashki tjetër për të ndihmuar dhe për të minimizuar dëmet nga zjarret, sidomos gjatë stinës verës. Qeveria shqiptare ka bërë me dije se rritja e pagave në vendin tonë do të kryhet për një sër kategorisht si efektivët e policisë së shtetit, mjekve apo mësuesve, e më së fundmi edhe atë të efektive të repartit zjarfikës, që për hir të së vërtetës është një nga sektorët që ndër vite është përballur me mjaft vështirësi, jo vetëm sa i takon vlerësimin financiar, por edhe mungesës së theksuar të pajisjeve për ndërhyrje në rast emergjencash, duke rrezikuar edhe vetë jetën e tyre. Sot po t'i referohemi stacionit të shërbimit zjarfikës së Gjirokastrës, mungesa apo gjendja teknike e automjeteve është problemi më kryesor i këtij shërbimi. Shqetësimi ngritur disa herë ndër vite nga drejtuesit, por që deri më sot nuk i është dhënë zgjidhje, të paktën sa i takon, qoftë edhe mbritjes së një automjeti të vogël, i cili do të mundësonte lëvizjen dhe ndërhyrjen në kohë të grupit të emergjencave edhe në lagjet e sipërme të qytetit, ku dihet që infrastruktura rrugore është tepër problematike. Kjo referuar hapësirave të rrugicave që ka Gjirokastra, ku në mjaft raste dëmet kanë qenë mjaft të konsiderueshme pikërisht për këtë mungesë. Kontrolli i lartë i shtetit në një auditim të fundit që ka bërë për koncesionet ka vërejtur se për vitin 2020 rezultuan se nga 13 kontrata koncesionare me mbështetje buxhetore, vetëm 10 prej tyre janë realizuar pagesa. Sipas këtij institucioni janë paguar shërbime që nuk janë marrë, por që sigurisht rendojnë mbi të ardhurat e familjeve shqiptare. Kontrolli i lartë i shtetit në një auditim të fundit që ka bërë për koncesionet ka vërejtur se për vitin 2020 rezultuan se nga 13 kontrata koncesionare me mbështetje buxhetore vetëm 10 prej tyre janë realizuar pagesa. Sipas këtij institucioni janë paguar shërbime të cilat nuk janë marrë dhe kjo sigurisht që rëndon mbi buxhetin e familjeve shqiptare. Partneritetet publik-privat ose ndryshe PPP apo koncesionet kanë vijuar edhe në vitin 2020 të shoqërohen me problematika sa i takon marrëdhënies së pagesave apo monitorimit të kontratave nga institucionet shtetërore. Kontrolli i lartë i shtetit në raportin e zbatimit të buxhetit për vitin 2020 vlerëson se janë të paktën 6 pika që paraqesin probleme dhe që kanë dalë nga auditimet të cilat ka kryer ky institucion. Kontrolli i lartë i shtetit vëren se për vitin 2020 rezultoi se nga 13 kontrata koncesionare me mbështetje buxhetore, vetëm për 10 prej tyre janë realizuar pagesat. Në total, plani përfundimtar për këto projekte paraqitet në shumën 9.7 miliard lek, ndërkohë që pagesat rezultuan në shumën 9.6 miliard lek, me një realizim në masën 99%. Pagesat vjetore faktike nga njësitë e qeverisje së shërbimeve për kontratat koncesionare apo PPP-t realizuan të jenë brënda kufirit të pagesave prej 5% të ardhurat tatimore faktike të vitit 2019. Konkretisht, 2.26% e totalit të ardhurave tatimore faktike të vërë 2019 nga rreth 426 milion e 271 mijë lek, thuhet në raport. Por cilat janë në fakt konstatime që kanë bërë audituesit dhe sa i takon kontratave koncesionare gjatë vitit 2020? Së pari, KLSH vlerëson se ka patur raste të kryerjes së pagesave pjesore si pasojë rishikimeve të vazhdueshme gjatë vitit buxhetor.
se dyti ka raste të likuidimit të detyrimeve të prapambetura për vitin 2020 me fonde nga buxheti i shtetit për 2021-in, në total prej 356 milion lek në shërbimin e skanimit në Dogana dhe në inceneratorin e Tiranës. Së treti, është hasur një rast i mosregjistrimit të kontratave se dhe detyrim si pasoj nuk është buxhetuar. Së katërti, është konstatuar kualifikimi gabuar i operatorit ekonomik sa i takon mosmarrveshjes koncesionare për ofrimin e shërbimeve laboratorike mjekësor, pasi nuk janë marrë në konsiderat dhe vlerësuar kundërshtit për këtë fakt. Së pesti, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale nuk ka monitoruar ecurin periodike të kësaj kontrate në qendra spitalore universitare, spitalet referuese dhe ato bashkiake, apo edhe në rastet kur janë raportuar devijime apo parregullsi nga spitalet, të cilat nuk kanë marrë asnjë mas për verifikimin e mëtejshëm të parregullsive të konstatuara. Së gjashti, edhe për këtë vit është vijuar me kryerjen e pagesave për shërbime të pakryera, për kontrollin bazë të popullsisë dhe për shërbimin e dializës, duke sjell kosto shtesë për buxhetin e shtetit. Kontrolli lart i shtetit vërejnë se sa i takon koncesionit të check-up gjatë vitit 2020 është kryer pagesa e shërbimit të periudhës nëntor 2019 deri në mars 2020, kur edhe është pezulluar zbatimi kësaj kontrate si pasojë e pandemisë. Nga ky auditim konstatohet se shërbimi është hapur edhe për pak ditë në muajin shtator dhe për të cilin është kryer një pagesë në shumë 2.1 milion lek për rastet e kryera. Në total, nga këto pagesa, evidentohen 2.127 raste në shumën 3.9 milion lek, të cilat janë paguar për shërbim të pakryer. Për rastet që janë faturuar nga koncesionari për gjatë muajve kur ka ndodhur pezullimi kontratës si pasojë pandemisë, nuk janë pranuar, thuhet në këtë raport. Sa i takon kontratës së hemodializës, kontrolli lart i shtetit vëren se efekti financimit të shërbimit të pakryer që në implementimin e kësaj kontrate koncesionare në vitin 2016 e deri në fund të 2020-s vlerësohet në shumën e 352 milion lek. Pra, shqiptarët sot paguajnë nga xhepi i tyre një sër shërbimes, të cilat jo vetëm që nuk janë kryer, por madje është abuzuar hapur mbi to. Në TPLN vijon ndërhyrja për transformimin e panoramës së këtij qyteti që ka ndryshuar tërësisht gjatë viteve të fundit. Përveç konstruksionit të shëtitores dhe akseve të brendshëm rrugore, bashkia e qytetit po ndërhyn edhe me rikonstruksionin e fasadave dhe godinave, kryesisht pallateve të ndërtuara përpara viteve 90. Godinat e ndërtuara që prej viteve të diktaturës në qytetin e TPLN-s e kryesisht pallatet shumë shpejt do të kenë një tjetër pamje. Fal projektit të bashkisë së këtij qyteti për rikonstruksionin e tyre do të përfshihen në këtë proces rreth 9 pallate për të vijuar më pas me një blok të dytë. Punime tashmë ka nisur në teren dhe kryetari bashkisë së këtij TPLN-s Sermet Peçi shpreson në përfundimin në kohë të punimeve që sipas tij janë brenda këtij muaji. Sa i takon punimeve të këtyre pallateve, ato konsiderohen të një cilësie të dobët pasi janë kryer me kontribut vullnetar dhe janë ndërtuar rreth 50 vite më parë, ndërsa që prej asaj periudhe nuk ka njohur asnjë ndërhyrje. Konkretisht kemi një projekt duke e vënë në zbatim projektin e restaurimit të fasadave me buxhet të bashkisë. Kemi përfshirë rreth 11 objekte, duke filluar nga Lagja Demokracia, 5 pallatet ose 5 objekte do të thosha e Lagjës Demokracia, dhe njëkohësisht kemi dhe të gjitha projektet në unazën veriore të qytetit. Janë 6 projekte të tilla. Janë rreth 4500 metra katror restaurim, suvajem total do të thosha. E menduam se do të bënim restaurim, por duke qenë që ishin 8 degraduara, ndër vite, rreth 40-50 vjet që ishin bërë këto investime, sidomos tek Lagja Demokracia ato janë bërë me bashkim vullnetar në atë kohë. Puna ka qenë në një cilësi shumë të dobët, kështu që jemi detyruar ta bëjmë punën në themel. Mund të shkojmë dhe të shikojmë konkretisht puna po ecën mirë dhe mendojmë që në fund të këtij muaji të 11 këto fasada do të jenë të përfunduara. Vlera e këtij investimi është me të vëshë 8.2 milion lek ose do të thoshë 6.5 pa të vëshë. Rehabilitimi i fasadave të pallateve nisi më herët në qendrën e qytetit, i cili u përfshin në projektin e rilinjes urbane, ndërsa për gjatë vitit 2022 do të vijojnë edhe në pjesën e lagjeve të sipërme të tij. Në këtë moment do të ndalemi te një blok me lajme nga vendi. Presidenti i Dhomës Amerikane të Tregëtisë, Eni Ojaçu, ka shprehur kritika të forta lidhur me procesin e ndryshimeve mbi projekt ligjet për paketën fiskale 2022.
Dhoma amerikane shprehet se një pjesë e madhe e bizneseve anëtare kanë reaguar me shqetësim për ndryshimet dhe se dyti koha e vënë në dispozicion nuk ka qenë mjaftueshme që grupe teknike të zhvillojë një analizë të plot për të prodhuar komente të detajuara për këtë draft. Sipas tyre, është thyer angazhimi publik për një paketë fiskale të qëndrueshme me ndërhyrje të paktën një herë në 4 vite. Gjithashtu, dhoma amerikane rekomandon nisjen nga puna për hartimin dhe konsultimin e një ligji të ri për tatimin mbi të ardhurat, që të harmonizohet me standardet ndërkombëtare dhe kombëtare të kontabilitetit. Në 2020 të ardhurat nga shitjet e bizneseve shënuan rënje me 116 miliard lek ose 932 milion euro në krahasim me vitin 2019, raportoi Instat të dhënat paraprake të anketës strukturore të ndërmarrjeve. Gjiroja totale e bizneseve arriti në 18.4 miliard euro me një tkurje prej 5.1% në krahasim me vitin 2019. Rënia e aktivitetit lidhur me efektet negative të pandemisë COVID-19, ku gjatë gjysmës së parë shumica e bizneseve mbyllën tërësisht aktivitetin për gati 3 muaj, ndërsa kufizimet në lëvizje që shoqëruan të gjithë vitin 2020 shkaktuan tkurje të shitjeve, sidomos në sektorin e akomodimit dhe shërbimeve të tjera në tërësi. Kreditimi i biznesit të madh nga sektori bankar është në rrimëkëmbje të dukshme. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë tregojnë se kredia për korporatat po rritet në mënyrë të qëndrueshme prej një vit. Në fund të muajit shtator, portofoli kredis për biznesin e madh arriti vlerën e pothuajse 201 miliard lekësh. Kredia për biznesin e madh nuk është frenuar nga periudha e pandemisë, por përkundrazi ka qenë ndër segmentet që kanë dhënë kontributin kryesor në zgjerimin e portofolit të huaz për ekonominë. Me bazë vjetore, portofoli kredisë është rritur me pothuajse 9%, ndërsa portofoli ka arritur nivelin më të lartë që prej nëntorit të vitit 2016. Kemi mbritur në fund të edicionit informativ, ju falenderoj që na ndoqët, bashkë miru pafshim.